paka shumë të gjithë e din që sheqeri është i dëmshëm për organizmin ton dhe për dorimin e ti duhet për kufizuar maksimalisht. Mirë po, disa ekspert me gjithatë këshillojnë aplikimin e sheqerit, jo në ushqim, por në higjienë. Njëra ndër to është edhe mjekja Francesca Fusco, dermatologe e cila konsideron që nëse i shtoni pak sheqer shamponit, do të jetë truk për bukurin dhe shëndetin e flokëve. Si pas mendimit të saj, në të gjithë shishën duhet hedhur një lugë vogël sheqer që do të veproj si eksofiliant, përkatësisht për pjellin këtë butë të qimeve. Kështu eliminohen qelizat e vdekura dhe lëkura pastrohet nga ndotjet. Jo vetëm që në mënyrë efikase eliminoni yndyrën dhe ndotjen, por sheqeri mundëson dhe për timë të thellë të regeneratorit, andaj edhe përfitojmë edhe pastërtimë të madhe edhe hidratim më të mirë, thot Fusco. Ajo shpjegon që pa peeling të her pasershëm, flokët ngufaten me ndotje, andaj më ngadal dhe më vështirë rriten. Truket e tjera efikase të cila dermatologët i preferojnë janë shpërlarja e her pashershme e flokëve të yndyrta me uthull vere, një herë në muaj, si edhe për përdorimin e vajrave të ndryshme në majat të flokëve para larjes në vend të regeneratorit, një herë në javë.